e papritur, ndahet Andi dhe Melisa. E penduar deri në pikë të fundit, Andi dhe Melisa ishin çifti I vetëm që rezistuan dashurisë, por me sa duket sapo ka ardhur ndarja e tyre. Këtë e latën nënkuptohet Melisa përmes dy story në Instagram, e penduar deri në pikë të fundit, u kry, euforike gjithmonë, hiperaktive, flas pafund. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prandaj, ma kam vu gishtin gjithmonë mua, veç unë e ti e dim se sa shumë kam folur. Nuk me intereson çfarë ju të gjithë mendoni, sepse ky është limiti. Është shprehur ajo. Melisa ka fshirë fotografitë përbashkëta dhe nuk e ndjek më Andi në Instagram. Një moment të tillë, çifti patën edhe vitin e shkuar që lan pas, por kishin gjetur gjuhën e përbashkët pas afro 24 orëve. Nuk e dim se si do të ndodh këtë herë mes atyre të dyve.